nuk kanë të sosur radhët e gjata të qytetarëve në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Këto pamje i përkasin njërës prej tre pikave të arkëtimeve për energji në Durrës, e cila gjende tek ish centrali i vjetër. Qytetarët shprehen se numri i sporteleve është aq i kufizuar, sa që atyre u duhen orë, ditë, madje në raste të veçanta edhe javë për të mbaruar punë. Unë kom i muj, tre javë kom e tjena, këtë gjesi atje, e ty bëdëm më në ru emnin, se ka pdek buri ka 6 vjetë, edhe prit, put, këj qeke boj mirë që qeke sot, do dreti? Nuk këdi mbaruar punë? Ska mbaru punë, në në hiqë qëtifikata, se ka për me mu mirë, po në gjumë, që kjurë të deshe. Bëdëm më në ru emnin, se ka pdek buri, ska morë këmbisime. E në të bo në vetë kry familjare kështu. Sa dush, për këj qeke mirë sot. Kur me ndoni se dhe të maroni punë? Asi hes kam për të maru, ku di kjo. Po dhe sot rejtë, sa ko keni që prisin rrallë? Kemi 3 orë. Ate, ja rrallë. Hapi, thonë gjoj, hapi sportelet, nuk e hapi sportelet. Po, me një sportel të vogël, ku i thonë, në punë shumë avash. Po, me një metrë katrorë, ku i thonë, 5 vetë mrena. Ate, ja. Unë kam një ankesë, për një muaj, mi fjallë, 2 muaj, shko bë pagesën, pastaj, hajde, bë ankesën. Edhe unë kam 2 orë të që vëpres nuk të hapin, s'japin s'qarimit gjitha, vetëm një sportel. Ta shiton gjitha një që ka sportel, edhe ta shiton s'kam vetëm një sportel. Gjithë këj popull të mrena, e më smonë e infekcione me gjitha. Edhe këshu nuk bëhet. Nuk duci edhe plus pasaj të përgjigjen shumë keqë. Nuk kanë edukat në të mërë të gjithë zyrat që shkojnë e dhinë. Që një tali në zirin fishek nga dera këto që përgjigjen këshu. Personi është në Itali, nuk e ka sa, nuk pagun të lek, e ka mbyllë do me thënë elektrikun fare. Dhe erdi pagoj 1 milion e ca lek, nuk e di sa pagoj. Edhe e pagojti, që e kishtë të mbyllur elektrikun, në ishte emigrante, po, është emigrante, që në 96. Ta shi, i kanë lanë 3400 lek në ndorin. Djetorin ja kanë vënë 61.000 lek. Pse? Duhet tjetë, afrofe. Kjo nuk është fare, është imbyllur. Dvinë të verifikojnë se si është shpia jërë që banon. Nuk është asë një në shpi. Unë flasë unë, sepse ku do që të shkosh në përzyra në gjithë Shqiprin, të përgjithë zyrtarës shumë keqë, janë pas sjele, pa edukat, se në Itali si dhe në këto mënyrë, i nëzirë të shek nga puna. Jo në këtë përgjigjen, ma i ke fritë shkosh në përzyra se të përgjigjen, se jemi edukat, se i pa edukat nuk du me ditë fare. Pak javë më parë, qeveria shqiptare deklaroj se kush shlyen të gjithë borgjin që ka ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, du të përfitoj ullje të kamat vënesës në masën 80%. Kjo amnisti shtoi valën e njerëzve në radhë, por një herazi doli në pa edhe ana tjetër e medaljes, e cila për fat e keq rëndon vetëm mbi qytetarët. Ajo e mungesës e kapaciteteve logjistike dhe njerëzore për të përballuar një fluks të tillë arkëtimesh.